Ne dim, ne, ose kemi marrë vesh paka shumë që partitë politike në Shqipëri kanë përdorur konsulent, kanë pas strategji të ndryshme komunikimi gjatë të paktën zgjedhjeve që kanë ndodhur nga viti 2005 deri më tash. Por asnjëherë le të them nuk jemi përballë me këto figura publike. Prandaj merr një rëndësi të madhe duke e nxjerr, le të themi, komunikimin politik apo konceptimin e fushatës nga niveli thashë themi për ta sjellë edhe në nivelin e një auditori, ku kemi edhe shumë studentë që studiojnë nësot e kësaj dite për çështjet komunikimi dhe përgjithsisht për komunikimin politik. Për mua kjo fushatë 2013-ës do jetë fushata e tretë e Mirfield elektorale. Fushata e parë ka qenë në vitin 2009, më pas në vitin 2011 dhe kjo është e treta. Arsyeja pse po kthehem pak mbrapsht në 2009-ën dhe pastaj do kthehem pak mbrapsht edhe në 2011-ën është sepse ekziston një ide në Shqipëri apo një dilemë mbi si kush duhet të jetë strategjia e një fushate. Duhet të jetë një strategji, duhet të kemi një fushatë pozitive apo duhet të kemi një fushatë negative. Eksperienca jonë ka treguar që në dy fushatat e fundit kemi qenë një herë pozitiv, një herë negativ. Do më thonë që të kuptohemi, çdo fushat ka elementet pozitiv dhe elementet negativ të komunikimit. Pra, elementet kur ti flet për të ardhmen, kur ti flet për programin, po edhe elementet negativ në cilën ti kundërshton kundërshtarin. Gjithsesi, fushata e vitit 2009, në qoftë se nuk e di sa prej jush e mbajnë mend, ishte kryesisht një fushatë që ishte pozitive. Slogani i fushatës ishte politika e re për ndryshim. Shumicën e kohës ne u përqendruam tek programi i Partisë Socialiste. Dhe nuk para u morëm shumë me kundërshtarin. Për fundin të fushatës, vërejtja e parë që kishim, vërejtja më e madhe që kishim, ishte ju e humbët fushatën, ju e humbët zgjedhjet, sepse nuk u morët me Saliun, nuk u morët me kundërshtarin. Ndërkohë që ideja ishte, ju flisni kot për të ardhmen, ju flisni kot për programin, sepse gjithë të gjëra janë të rëndësishme, gjëja me cilën ju duhet mereni është Sali Berisha. Kjo ishte ideja mbas vitit 2009. Kryesisht ishte feedback i marrë nëpërmjet sondazheve, qoftë kuantitative, qoftë kualitative, pra edhe nëpërmjet focus grupeve. Është shumë e drejtë kjo pyetje sepse gjëja që ndodh për shkakun dje isha në një debat tryez tavolin, edhe po bënim po debatonim me disa analistë të televizioneve. Dhe gjëja që të bie shumë sy është që opinioni i atyre që bëjnë opinion, të opinion bërësve në media, në televizionë apo në gazeta, ne në rezulton se shpesherë nuk përputhet me opinionin e qytetarëve, votuesve. Pra ka një ndryshim në dërmjet asaj që thuhet nga, le të themi, elitat, në qoftë se do të quaj kështu, të opinion bërësve, me atë që ka realisht njerëzit mendojnë dhe shprehen në përmjet sondajëve apo focus grupën. Gjithësi, në vitin 2009, pas zgjedhjeve 2009, sondajët neve nga tregonin që kishëm shpenzuar shumë ko me fushatë pozitive dhe pak ko me kundështarin ta. Në vitin 2011, që se kalujem kësë slajdi tjetër, ndodhi e kundër ta. Fushata e vitit 2011, edhe pse ishte një fushatë për zgjedhje lokale, ishte kryesisht një fushatë e cilat pak të në Tiranë u dominua nga një fushat le ta quajmë negative, ku ne u morëm më shumë me kundërshtarin se sa u morëm me programin tonë. Tani, parë kjo në kundërshtrimin e publikut është një gjë e debatueshme, sepse për aq kohë zgjedhjet e 2011-s ishin zgjedhje lokale, çdo njëri prej jush dhe çdo njëri prej publikut mund të thotë, dhe është normale që të thotë, ç'na duhet ne politika e madhe, kur zgjedhjet janë lokale, zgjedhjet janë për bashki, zgjedhjet janë për menaxhimin e qyteteve. Gjithsesi, leksioni që morëm neve nga 2011-a ishte se praktikisht në pjesën ndërmuese të qyteteve kjo strategji funksionoi. Kjo strategji mbetet e debatueshme për Tiranën, dhe ndoshta mund të diskutojmë për rastin e Tiranës, por praktikisht për të folur në qoftë se do të shkojmë mbas ke 2013-a, jo, akoma nuk shkojmë, ideja ishte që
Ne deri tani kemi pas dy eksperienca, pra eksperiencën e 2009-s dhe eksperiencën e 2011-s. Në 2009-ën kemi pasur një fushatë më shumë pozitive dhe në 2011-ën kemi pasur një fushatë më shumë negative. Tani, pse është pak e vështirë që ta analizosh çfarë funksionoi dhe çfarë nuk funksionoi? Sigurisht, një mjet analizimi, analize është focus grupet apo sondazhet, që ty të thonë çfarë shkoi mirë, çfarë shkoi keq, cilat ishin mesazhet që njerëzit pëlqyen, cilat ishin mesazhet që njerëzit nuk i pëlqyen. Aktivitetet e kështu me radhë. Nga ana tjetër është shumë e vështirë që të analizosh një fushatë kur ti nuk ke arritur qëllimin parësor të fushatës, që në atë rast do ishte të zgjidhje kandidatin tënd në postin në cilin ai apo ajo konkuron. Është shumë e bukur sepse rasti për shembull i vitit 2011 u nda për shumë pak vota. Në qofë se ne do kishim bajtur avantajin prej 10 votash deri në fund, njerëzit do kishim thënë kjo ishte fushata më e papar që ka ndodhë në iherë. Për aq kohë sa aji avantaj nuk mbajt, apo ishte vetëm 10 vota, njerëzit mund të thonë fushata juaj si shte e mirë, sepse humbë të, kjo është një argumentim. Dhe shpesherë, kjo është e vërteta. Një fushat ndahet në shumë pak votas nëse fiton, apo nëse nuk fiton, shpesherë fati një fushate nuk varet detyrimisht nga strategjia e komunikimit, nuk varet detyrimisht nga mënyra se si të bën fushatën komunikim, por ama sigurisht mënyra se si shkon rezultati përcakton edhe nëse fushata është e suksesshme apo jo e suksesshme. Pyetja është çfarë do bëjmë vitin 2013, pra në fushatën që po fiton. Në vitin 2013 do merremi kryesisht do të kemi një fushatë pozitive. Pra do të përqendrohemi shumë tek programi për një rilindje shqiptare, po sigurisht do të ketë dhe element negativ. Do të ketë element negativ edhe për një fakt thjesht që kundërshtari ynë është tashmë 8 vjet në qeveri, në pushtet. Dhe është normale që mbas 8 vjetësh në qeveri, pas 8 vjetësh në pushtet, është gjëja më normale që opozita sigurisht të nxjerrë pa edhe gabimet, edhe dështimet e qeverisë. Por një gjë është e sigurt që fushata jonë do të jetë le të them 80% një fushatë pozitive. Sondazhin e fundit që kemi bërë, që ka qenë në periudën dhjetor-janar, në fakt bëm një sondazh që ishte shumë i madh, ishte një sondazh kuantitativ, dhe ndryshe nga sondazhet kuantitativ që zakonisht për një popullsi 3 milion banorë si Shqipëria bën rreth 1100 pyetësorë, në këtë sondazh ne nuk e bëm në rang kombëtar, po e bëm në rang qarku, sepse na nevojiteshin që të bënim dhe për llogaritje tjera për mandatet e deputetëve. Po kjo bëri që saktësia e sondazhit ishte shumë më e lartë, sepse për çdo qark neve kemi marrë mesatarisht 600-700 pyetësorë. Pra në total shkon diku ke 7000 pyetësorë për gjithë Shqipërinë. Rezultatet i kemi të ndarë edhe sipas qarkut, por në një nivel kombëtar rezulton se tre problemet kryesore lidhen me ekonominë. Më pas kriminaliteti, shëndetësia dhe arsimi. Gjëja që bie në sy është kriminaliteti, i cili këtë vit është rritur shumë krahasim me sondazhet e tjera. Do të thonë gjëja që ndodhte është që sa herë që ne kemi bërë sondazhe, gjithmonë papunësia, çmimet, rrogat, pra ekonomia gjithmonë ka qenë kryesore. Këtë herë është rritur kriminaliteti. Një tjetër pikë që unë s'e kam vendosur këtu, po që është më lartë se sa shëndetësia apo arsimi, por pak më pak se kriminaliteti, kam përshtypjen ishte dikur rreth 68-69% ishte korrupsioni. Korrupsioni vazhdon të mbetet një problem të cilën qytetarët e shprehin në të gjitha anketimet. Nuk e kam vendosur këtu sepse siç u thash fushata jonë do jetë kryesisht pozitive dhe kryesisht do të përqendrohet në këto tre çështje dhe të tjera, pra ekonominë, shërbimet, dhe po të shkojmë ke slajdi tjetër, pra ekonominë, shoqërinë, demokracinë, Europën. Ekonomia sigurisht do të flasim për sistemin e taksimit, do të flasim për papunësinë apo për politikat
e punësimit. Do të flasim për shtresat në nevojë dhe shtresat e ndryshme sociale të pjesa shoqërisë, por edhe për shërbimet, kryesisht shëndetësinë, arsimin, rivendosje demokracisë kanë thelb dhe funksionimin e institucioneve. Këtu ne flasim edhe për shtetin e drejtës, edhe për sistemin e drejtësisë dhe pasaj pjesa e Europës që është më shumë pjesa në cilën ne flasim për qasjen tonë që kemi ndaj integrimit. Kush do jenë kanalet kryesore të komunikimit që do përdorim? Dhe këtu duhet bëj një parantez. Gjëja që ndodh është se në vendet e tjera të Europës dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjëja që ndodh është që media sociale ka marrë, media online, ka marrë një hof shumë të madh krahasimisht me median tradicional. Qëse shohim, shumica e kompanive të cilat prodhojnë televizor, janë duke parë mundësinë që televizorët e ri të kenë mundësinë e lidhjes me internetin. Për shembull Samsungu ka nxjerrë një televizor të ri i cili lidhet wireless me internetin dhe ti edhe atë që neve i quajmë media tradicionale, pra televizionin, tashmë nuk e merr më nëpërmjet sinjalit të antenës apo nëpërmjet kablorit, po e merr në mënyrë drejt për drejt nëpërmjet internetit. Gjëja që ndodh është që gjithmonë më shumë njerëz janë duke jashtë, po themi, janë duke u fokusuar tek informacioni që marrin nga interneti, nga media online. Kjo për shumë arsye, për një arsye shumë thjesht, njerëzit janë në punë. Jo detyrimisht duan të presin orarin e lajmeve për të parë lajmet. Jo detyrimisht duan të shohin të gjitha lajmet përpara se të vi lajmi ke i cili ata kanë interes. Shumica e njerëzve shpenzojnë 2 apo 3 orë në ditë nëpër trena apo nëpër autobuza për të shkuar ke vendi punës dhe për të ardhur nga vendi punës për të kthyer në shtëpi. Një kohë në cilën sot fal telefonave celular bëhet plotësisht e shfrytëzueshme për të qenë online, për të qenë në internet. Gjitha këto arsye janë arsye që kanë sjellë që përdorimi i medias online, apo përdorimi i internetit shtohet jashtëzakonisht shumë krahasimisht me televizionin, radion, gazetat apo aktivitetet e tjera. Për shembull, në janar, revista Newsweek pushoi së printuari. Newsweek nuk del më në print, tash i del vetëm online, vetëm në internet. Në Shqipëri mendohet se janë rreth 1 milion përdorues Facebooku aktiv, që do të thotë që të paktën gjatë 3 muajve të fundit janë loguar të paktën një herë në internet, pra komuniteti nuk është i vogël. Sigurisht ka shumë njerëz të cilët mund të kenë nga 2 apo 3 akaunte në Facebook. Pra numri mund mos jetë realisht 1 milion saç pretendojnë vetë dhënat dhe shifrat zyrtare të Facebookut. Por numri është i lartë, domethënë krahasimisht me popullsinë e Shqipërisë, 1 milion përdorues aktiv nuk është numri i vogël. Problemi i madh ngel shpërndarja e këtyre përdoruesve. Shumicën e rasteve janë përdorues të cilët jetojnë në qytet. Ndërkohë që në fshat përdorimi i internetit vazhdon që të jetë ende i vogël. Gjëja e mirë është që gjithmonë më shumë nëpërmjet telefonisë është shtuar numri i përdoruesve të internetit. Pra janë shumë njerëz cilët aksesojnë Facebookun, internetin, lajmet përmes aparateve celulare. Dhe një gjë tjetër që është interesante është që ka një ndarje të përdoruesve të internetit në Shqipëri. Do të thonë internetin e përdorin shumë ose në zonat tepër urbane dhe zhvilluara, si do ishte Tirana, Durrësi apo qytete tjera të mëdha, ose në qytete të vogla. Dhe nga anketimet që kemi bërë rezulton se edhe në qytete të vogla, në të cilën nuk ka aktivitet kulturor, nuk ka aktivitet social, njerëzit kanë tendencën që të shkojnë në internet kafe për të përdorur
internetin dhe gjithmonë më shumë Facebook-un. Ishte shumë interesant një studim që neve bëm mbi përdorusit e internetit në Shqipëri. Për shembull, rezultonte që nga gjithë qytetarët, përdorusit, të cilët lexonin, informoheshin nga portalet online, Balkan Web, Gazeta Tema, Top Channel, Shekulli, Panorama e kështu me radhë, 60% e tyre informacionin e merrnin po online, por nëpërmjet Facebook-ut. Pra, nuk futeshin tek faqja internetit e balkanweb.com, po nëpërmjet Facebook-ut merrnin linkun nga i cili më pas shkonin dhe vizitonin vizitonin këtë gjë. Gjithsesi, në Shqipëri ndoshta është ende herët që pjesa online-it të zvendësoj median tradicionale, po është një komponent i cili nuk mund të lihet. Jashtë fushatë. Në qoftë se të shohim, qoftë njëra parti, qoftë partia tjetër, janë duke u investuar seriozisht, dhe nuk po them financiarisht, po e përdorin gjithmonë më shumë dhe po e promovojnë gjithmonë më shumë median sociale dhe median online. Ka një gjë që doja të thoja këtu. Shpeshherë në Shqipëri ekziston ideja që interneti dhe media online shërben për të informuar njerëzit. Jo detyrimisht është e vërtetë. Ndoshta në Shqipëri ky mund të jetë rasti, po jashtë nuk është ky rasti. Për shembull, në fushatën e Obamës në Amerikë, i cili punoi jashtëzakonisht shumë fort me internetin që në vitin 2009, dy arsyet kryesore pse përdorej media online, pse përdorej internetin, dhe Facebook-un atë kohë, nuk kishin të bënin fare me informim. Kishin të bënin e para me ngritje fondesh, pra në përmjet internetit, në përmjet e-mailëve, në përmjet SMS-ve, kërkonte para, kërkonte donatorë cilët dhuronin $1 apo $20, pra shumë më të vogla parash. Dhe dyta, krijoi një database të dhënash, të cilët ditën e votimit kontaktoheshin në mënyrë që të shtyeshin, të nxiteshin që të votonin. Atë që në Amerikë e quajnë get out the vote, që është një sipërmarrje ditës fundit e ditës votimeve, ku partitë politike kërkojnë që sa më shumë njerëz që janë të regjistruar të shkojnë dhe realisht të votojnë. Këtu që ne bëhet akoma lufta kush ka më shumë like njëri apo tjetri, po nuk ka rëndësi. Gjithsesi, do përdorim median tradicionale, kam fjalën për lajme, intervista, debate, cilat sot për sot duken të bllokuara. Nuk para ka debate, dhe nuk e kam fjalën për debatet mes dy liderëve. E kam fjalën edhe për debate në nivel deputetësh apo përfaqësuesish partive politike. Sot për sot nuk po ndodhin. Sigurisht outdoori është gjithashtu një kanal i mirë komunikimi. Kam fjalën për city light-et apo posterat apo billboardet. Media online, cilin e kam dalë në sociale, ku kam parasysh gjithë kanalet e medias sociale, Facebook, Twitter, YouTube, Google+, kryesoret këto. Komunikim në përmjet telefonisë, qoftë kjo në përmjet zërit, apo në përmjet mesajëve, dhe komunikim për mes e-mailit. Gjithashtu një pjesë rëndësishme fushatës tonë do jenë edhe takimet, qofshin takime dërëmderë, qofshin takime masive. Një gjë tjetër që mua më bën përshtypje, dhe nuk e di, këtu mund të fillojmë edhe të diskutojmë bashkarisht, është se po të krahasojmë intensitetin e fushatave elektorale në Shqipëri me fushatat elektorale jashtë, pak të në mua më rezulton se intensiteti këtu është më i lartë. Jo vetëm gjatë fushatës, po edhe në periudhën e para fushatës. Këtu jemi shumë pak informacion,
dhe ka shumë mobilizim, der mitingje, fushata, luft, etj. Kjo është thjesht koment, jo. Problemi është jo gjithmonë të funksionon. Dhe në fund fare, rezultati final mund të jetë lodhja e njerëzve nga një mbi ngarkesë politike.